dita, ju që jeni duke na ndjekur nëpërmjet këndit të kuzhinës, kam menduar për të gatuar sot për ju një supë krem bizele me kakalec. Atëherë përbërësit janë bizelet, patate, qep, karot, pak përmërsi dhe kakalecet që i kemi këtu. Pa më bërkofi dhe me randën për të punës. Marim qepën. Një pjesë qepës, fillem qepën. E ka ordisim. Qepën. E grim sa më imë të jetë e mundur, për gjithë zonja e zotëri. Atërë, me kujdes. Dhezim zjarë. Në minimum, shtëm vajnë e ullirit. Dhe shtëm qepën. Marim karotën. E prezim sa më imë të jetë e mundur. Karotën. Shtem dhe karotën. Marim patatën. Që në shërbim për krem. E presim dhe patatën sa më imë të jetë e mundur. E shtëm dhe patatën. Dhe si që kemi të gjitha këtu qep, karot, patatë, fillim i ka ordisim. Hapim zjarin. Dhe fillim. Njava vërtet një supë vërkenë dhe kronqme, një të dhjedim koper se supe. Një supë vërtet me vlera. Kjo është baza e çdo supe për gjithë të rishkus për ta bërë krem. Më pas ato ne do t'asitim. Shtoni qepën, qepa e mbërson. Patate e bën kremose se ka albuminën, karota pak për mbëlsi. Dhe qëfar do lloj gjëje që ju keni dëshirë, mund të shtojnë dhe selinon, po mos për ta bërë shumë të ndërlikuar me shumë perime, zjolla, mos të shtojnë selinon, të bëj sa më thjesht. Qepëm patatën, karota. Ja, ndishe me dhe mundi. Shtem bizele. Një supë vërtet me vlera ushqimore. Dhe shtem kripën. Piperin e zi. Kripën dhe piperin e zi që e shtu me pak krip. I ka ordisim. Kështu mund të bëjmë supë krem kërpudhe, mund të bëjmë supë me patate. Shumë po të bëjmë edhe një supë krem patate. I dhe edhim qep pa karotë, ose mund të eqim atë karotën. Mund bëjmë supë krem kumullë, që është e mrekullueshme me kungujin e madhë. Qëfar të dojë supë krem karotë, qep, patate, karotë, edhe pak selino, në rrasë të kemi dëshirë. Si që dhe është pak më parë, thjesht duke ndjekur radhën e punës për gjithë të teleshikues dhe gjithçka bëhet perfekt në këtë minutazh që ne kemi në dispozicion. Eksperienca është e madhe që unë kam,
Dhe shkënaqësi që të jemi pranë jush. Ashtu. Hapim zjarrin maksimum, ndërkohë që apim lirën në rëndin. E që gjithë që nuk ka nevojitë, marim pjatën për servime, marim karkalecët. E heqim lëkurën, karkalecit. Ndezim zjarën. Heqim dhe mustaqet, karkalecët. Me kujdes. Shtojmë vaj me ullivit. Në tika. Shtojmë edhe kakalecin. Edhe pak kryt. Shtojmë kakalecin. Dhe gjithë shka në kore kore. Thjesht, pëse ndjekim rranë të punës. Marim kopërin, që i thashtë në fillim. Marim e kopërin tjene. Fantastike. E grim kopërin, kemi farë vëndi kopërin. Edhe kopën e kemi gati. Ndërko, me kujdes, rrugullojmë mikserin. Kemi mikser profesional. Me kujdes si që kemi tu, po gjithë të reshikus. E lëmë dhe pak të zije të avulloj. Ndërko, fejmë kakaleci. Jada, fejmë kakaleci. Fikim zjarin e kakalecit. Shfryzim zëcin që zjarin ka. Shovim dhe supën, sa jo të avulloj. Një supë fantastike për gjithë që jeni duke në ndjekur këtë momente, jam duke përgatitur një supë krem bizele me karkalec. Për bursit e kësaj janë qep, patate, karot, bizele dhe karkalec. Dhe kopëri në fund fare. Rada punës të është kam marë qepën e kam karotisur, kam shtuar patate, karotën, kam shtuar bizele dhe më pas i kam grinë në mikser. Sa po kjo tavullë e pak, ne sërish dhe da vendosim në mikserin tonë. Njëra gjithë shka në ko reale këtu për ju, zonja e zëtërë. Njëra gradualisht, gradualisht. Me kujdes. E marim. Enën. Garë ushtë. Dhe ishte në mikësion. Malë të mikësër.
pjatë. Shtep, kakalecat, i marrë në kujdes kakalecat. I kalem në këtë mënyrë. Kakalecat. Vendosim kakalecat për sime. Tjetër. Kopër. Dhe pjata jo, është të gratë. Ja, për, kjo është pjata që unë kam përgatitur për ju zonja së të ri. Unë i falenderoj për vëmendjen që më ndoqët, mirë ta kohë që e fundata tjera. Në unë kërë nga beqimin për pashë.